Reshjet e pandërprerat të shiut kanë shkaktuar përmbytje në disa zona të vendit. Në fshatin Porodin të Korçës, 15 banesa u përmbytën si pasojë e daljes së dy prenjve nga shtrati. Banorët thanë se niveli ujit shkoi deri në 1 metër dhe se u mbytën edhe bakti. U mbush 1 metër e ca stalla me ujë, nga bllokimi po asë ujë që është aty me tubo. Po? Baktia është i komplet brenda, këtu i kam zirë në matër për shumisit. Të tjera, një pjesë i mori lumi, diu sa kam sa shira ka marë lumi. Në mbytët. Qëfar ndodhi? Në mbytët e rdi lumi që nga lartë këtet, pe urës atje lartë, që e zbukurua ma qurëm. Ku ishit ju? Ne ja këtu si u gëdhim, sa u ngritëm nga robe, si s'nazurin i gjumë. Për banorët kjo është një situatë e përsëritur ndërsa akuzuan autoritetet se gjithçka ka ardhur pas ndërtimit të urës. Çdo herë mbas shiut më mirë, ndodhin përmbytjet, siç është ja nga bllokimi i grykave që kanë mbarë të urës, kalon këtej mata nga neve. Nga bashkia të vit i rregulloi që mos përmbytemi më, se rrezikojnë fëmijët. Këtu ishte 14:00 dhe i thënë. Tash i ka vajtur barabartë se zvjen bashkia të vet dorë. Edhe bravo i qoftë, ta hanë, ki që kemë e te, që është populli për të vrarë këtu. Përmbytje u shënuan edhe në qytetin e Durrësit. Kryqëzimi pranë stadiumit Niko Dovana dhe disa rrugë të tjera të qytetit u përmbytën si pasojë e rreshjeve të dendura të shiut. Shkaku bë bllokimi pusetave, ndërsa u shkaktuan vështirësi të shumta në lëvizjen e automjeteve dhe qytetarve.